mësuar më tepër. Ergyst, të përshëndes. Nisi të mirë mëngjesi. Pak se rreth 30 minutat pristit edhe pritet të nisë kjo seancë maraton, ku nuk do të mungojë sigurisht debati i fort politik mes majorancës dhe opozitës. Bëhet fjalë për një seancë shumë të rëndësishme në fillim të këtij kësaj legislature. Kryeministri Edi Rama do të paraqesë në orën 10, pra do jetë ai i pari që do të hyjë në foltorin e kuvendit, do dalë para foltorës e kuvendit dhe do të paraqesë programin qeverisë, pra programin linjat kryesore ku qeverisë Veria e ti, Rama 3, do të punoj për 4 vitet e ardhshme. E skurist, duke ju referuar edhe programit qeverisës, të cilët News 24 e publikoi ditën e djeshme, janë disa prioritetet, por në mënyrë të veçantë dhe në fillimet janë përmendur dy pika të rëndësishme, lufta kundër pandemisë COVID-19. Edhe në këtë fokus, parashikohet që deri në shkurtin e vitit 2022, e gjithë popullësia mbi moshën 16 vjeç të jetë vaksinuar tërësisht. E po ashtu rindërtimi pas tërmetit e 26 nëntorit 2019, masat dhe gjithë procesi i rindërtimit është prioriteti mandatit e tretë qeverisës. Në programin qeverisës theksohet se deri në pranverën e vitit 2022 nuk do të ketë më asnjë shenjë, asnjë gjurmë të pasojave të tërmetit. Pra, të gjitha shtëpitë do të jenë ndërtuar, të gjitha shtëpitë reja, të cilat do të jepen qytetarëve të prekur nga tërmeti falas, po ashtu edhe të gjitha infrastrukturat e tjera apo godinat si kopshe, çerdhe e shkolla do të jenë të rindërtuara me të gjitha standardet më të mira ndërkombëtare, thuhet në programin e qeverisës. Sigurisht, ekonomia merr një rëndësi të veçantë në programin qeverisës. Parashikohet në programin qeverisës që rritja ekonomike në Shqipëri çdo vit të jetë mesatarisht 4.5%, ndërkohë që për sa i përket borxhit publik, parashikohet që deri në fund të mandatit të këtij mandati 4 vjeçar, mandatit të tretë, borxhi publik të ulet deri në masën 60%. Sigurisht, në rritjen ekonomike parashikohen që të ketë edhe rritje të rrogave dhe pensioneve. Parashikohet në programin qeverisës që rrogat do të nisin të rriten nga korriku i vitit 2022. Do ketë një rritje graduale dhe të përshkallëzuar të rrogave të administratës, thuhet në programin qeverisës. E po ashtu edhe pensionet do të rriten sipas programit qeverisës në një masë për rreth 5%, por pa prekur dhe pa cënuar skemën e pensioneve. Infrastruktura, bujësia, turizmi janë prioritetet të këtij programi qeverisës, të cilët do të mbështeten me fonde të veçanta. Këto janë linjat kryesore të programit të qeverisës, po ashtu edhe drejtësia është një moment shumë më rëndësishëm. Pra, në orën 10 pritet të nisë debati parlamentar, pra kryeministri Edi Rama do të paraqesë programin qeverisës, i cili më pas do të lë vend debatit parlamentar, i cili do të zgjas pafund. Ne mund të themi që ora 10. Ergjys, ajo që unë pyes është pasi të paraqesë programin zoti Rama, që do të jetë i pari që do të flasë në nisjet kësaj seance maraton. Ky debat si është përqendruar apo e kanë regjistruar emrin shumë deputet për të marrë fjalën sot? Janë të regjistruar të paktën nga opozita, janë të regjistruar të gjithë deputetet e opozitës, se po ashtu edhe nga majoranca ka një numër të madh të deputetëve të regjistruar nga ana majorancës. Të gjithë deputetet pra do të kenë momentin e tyre për të ngjitur në foltorin e kuvendit dhe për të dhënë mendimet e tyre për sa i përket programit të qeverisës. Në mbledhjen e djeshme të konferencës së kryetarëve u vendos që deputetet do të kenë në dispozicion 10 minuta për të dhënë opinionin dhe mendimin e tyre për sa i përket programit qeverisës. E pikërisht nisur nga ky fakt, pra pjesëmarrja dhe fjalimet e shumta të deputetëve në këtë seancë, mund të themi që do të jetë një seancë maraton, fundi të cilës të paktën në afat kohor, në një orë të caktuar nuk i dihet. A ka një parashikim se kur do të bëhet betimi përpara presidentit Meta të kryeministrit dhe ministrave të qeverisë? Duke u referuar pikërisht faktit që kjo do jetë një seancë shumë e gjatë parlamentare dhe nuk do të mungojnë debatet e forta, unë mund të them që pritet që ditën e nesërme të bëhet ceremonia e betimit të qeverisë Rama 3 para
presidentit të Republikës, më par duhet që të votohet pra në seancë plenare, kabineti qeveritar e më pas të bëhet dhe ceremonia e betimit, por besoj se ditën e nesërme do të kryet dhe kjo ceremoni betimi para presidentit të Republikës. E kuptoj, faleminderit Ergys Gjençaj për informacionin. Faleminderit ju.